për asociacionin lejon. Nuk mund të jenë grupe të armatosura të policisë që strukturat paralele në shumë momente në Mitrovicën e Veriut nuk respektojnë as qeverinë qendrore në Serbi. Sepse atje është Malavita e Beogradit, do më thënë njerës që nuk kontrolohen në Serbi dhe kanë më mirë të fshien aty. E dyta, ata mbajnë gjithmonë në çdo rast për të krijuar turbulenca edhe me serbëve vetë, që ka shumë pa kënaqësi tani. Dhe ky është një moment shumë i mirë për Kosovën. Madje edhe një pjesë e serbëve kanë dalë dhe kanë protestuar kundër Vučić. Kundër Zotit Vučić, sepse ata po sakrifikohen për një pjesë tjetër e cila jeton me këtë lloj mënyre, me zënien e rrugëve, me urdhrat e këtyre strukturave paralele të tjera. Po pjesa tjetër e serbëve janë serb shumë normal, me kushte jo të mira.